Brazilia. Ku je gigant. Ku je gigant. Ku je gigant. Ku je gigant. Përshëndetje. Mirëmbrëma dashuriç. Mirë se vini sot në çfarë duk tuna agon? Ah, çeno. Ah, sa pudër. E çfarë, ah? Çfarë ndryçimi? Hey, you little girls. Oh, çfarë mund të bëjmë? Ah? Apo filloi plazhi më duket. O mi. Pas keni fjet brom studio, ah? Që nëse keni sigurt ta që shumë shpejt do t'ju përjashtoj nga çathuja. Hajde, hajde. Endri ju ka thënë të rrini ashtu dhe mos lëvizni, apo thjesht të rrini ashtu se spona o Vilma, po kreçi kokën e Vilma. Jo, o Vilma, a bravo Vilma, bravo. I flasim mirë, provojmë ose i provokojmë sa këtë rritje. Fronza! Fronza! Ja pra. Nëse e han, e han, fale, fale. To janë kurci, kërci, kurcime që më tregojnë që po vjen vëra. Do janë kërcitë që po vjen vëra, bukur. Atëherë më ndëruar sot bukur. Kush po? Tom Doshin e përjashtua nga grupi parlamentar i partisë. Tom, hiq mos tani, më marr ka me tec. Jo, un tash po baj pyetje. Si ka më u dhan zgjedhjet në Shkodër? Tuaj puna. Nëse se përjashtun Tomën humën në Shkodër, pa gjithë me gjithë atë. Ato duke mërzit Toma? Ato duke mërzit Toma? Jo, as pak fare. Kupton, i abitur po. Si ka mundësi që, ora si ka mundësi të përjashtohet se njëri që flet e bën, kupton apo çfarë? Po pikërisht, minon se ka fol, po mos kishte fol. Ideja është këtu që në kohë të KPD-s ku bëri Fatos Nano i bigje me përjashtuar gjysmën e Partisë Socialiste, po qëndruan. Nëse sot keni ndjekur në edicionin informativ në Agon Channel gjithë deklaratën e Tomës, po unë dua ta shoh çka kështu. Allah ça thu, ë? Ke pasur atë momentin që e para se ta përjashtojnë thënë. E kemi miksuar pak. Bravo pak. Nije pak, nije pak, nije. Nuk bëhet fjalë për as për përjashtime, as për prerje kokash. Ne i diskutojmë çështjet në frymë shumë shoqërore. Po nuk më ikim këtu mos domnia. Edhe një. Tu ta ke mendë ramën po domnia. Tu ta ke mendë ramën. Nuk i ke prit këtu. Hajde sistemoj. Po do të kemi rënë çon dashum. Kam 3 vjet i balizum. 3 vjet i balizum minia. Ti fjalë me kryeministin tu. Nuk më merr mamën. Duhet ta kesh qenë sa skujt nuk e lejo të shkel disiplinën e partisë. Unë mendoj që ai të mos marr pjesë në aksionin që Qarkulli ka ngarkuar njësitit tonë. Dorëzoja vjet që ngjeshit. Po, po, Edvin Rama vendosi me përjashtu për grupi. Dihet që kur vendos kryetari, ato tjerë s'kan fajse. Nuk dal prej politikës. Do shkoni... Ja bëna qartë edhe Edi Rams. Nuk shkoj të asë një parti tjetër, po ke nevoja, jam në gjenja sa me kryu dhe parti tre. E kanë reati, e ka zemë reati, brandaj kruen. Nuk rinë rrë atë shkovë, në në rinë rrë atë ullë kokë, në rrë kokë, tërë dhe të bëndë parë. A të marë zëtë në qimë jetë. E, mërë, që pas ka qimë të të në qimë jetë. Jetojnë në Tiron, o Tom, s'ke që bë, ha? Zotit ta prift marë. A, në buru po. Pas e vrit nene se kanë me shku. Ani hiqë mos të anin. Ha? Politikë për jashtimi, po. Reforma... A të tash po ja të regon? Mos u merë ma të pusën, tash koha po i të regon vetë, po. Ngeni mi pak këtë dashuria jo të Edi Rama që sot e du dhe unë pa fund. Se? Sot ishe në gjykatën e lartë, dëshmitar. Sepse ka hedhur në gjyq këtë... Sali Berishën? Jo, jo! Lurëzim Bashën? Jo, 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 jo. Ed Palokës, e s'pa mu kujtote. Edin? Po, e ka hedhë në gjyqë për shpitit edhe edhe. Edi ka hedhë në gjyqë Edin? Edi ka hedhë i malë, ka hedhë në gjyqë Edin e vogër. Bukur, edhe kur doli nga sala i gjykatës lartë, si të shpitarë, si ishë sanca pajtimit, sot po, a i tha nuk pajtom, sepse nuk mund lehoj njërit Edin partë, edhe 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 edhe. Po, tha një tjetër. Qar tha? Që ta në gjoshë në domrena. Që shikoni çuna se unë do ju rregulloj ambientet juve. Bërtiti, bërtiti poshtë dhe dëgjuan gjykatësit apo e thanë në media? E thanë në media që sot deri në darkë pse e kanë dëgjuar gjykatësit e shkallës lartë se kushtuese që kryeministët do na rregulloj ambientet. Pse mos ja japim gjyqi gjyna?
Le ta fitoj, kështë e të në regulloj sala, të mrena. Qitatës lartë do i regullojnë ambjente? Po, do i regullojnë ambjente. Qa ka për t'i regullu, ajo si kazino? Ka për t'i regullu. Mirë po, a bia me madhë ishë tha që, me që erda sot këtu, edhe pashtë e gjëndë do i regulloj. Po. Edhe unë i them që këtu bashkë me ty që, me që e ka morë vetë përsi për këtë gjë, qap dhe në këtu në laqë, ke ajo zyrat e kempi të laqët, e ma menë si ishën di. Regulloj edhe ato më të keqenë. E, skot dhe në tje, lidhje pak lidhje. Pari ishte një mundësi për të parë se në qëfar gjëndje rënimi është godina e gjykatës lartë dhe në që kushte krejtësisht ja çdo imagjinate punon një nga gjykatat më të rëndësishme të vendit, çka më bën të përsëris atë që kam thënë në kryet herës, po pa e parë nga brenda, se ne do të bëjmë maksimumin që sa më shpejt plani ynë për sistemimin e kësaj gjykate të shkojë në përfundim, dhe kështu edhe gjykata kushtetuese dhe gjykata e lartë marrin atë që meritojnë nga vipamja e kushteve. E janë një andë nga fshatrat tona të shihni se gazet deri te kemi. Duhet të matemi, të turojmë thonë. E janë se po bëhet ndonjë proshkull që s'na pëlqen. E organizuam sipas standardeve këtë shërbim, duke përfshirë një sistem të ri të kodifikimit e duke vendosur kodet e emergjencës për të sqaruar çdo pacient mbi mënyrën dhe kohën e marrjes së shërbimit. Me infrastrukturë të lehtë të transportit për pacientët, me kujdes të dedikuar dhe të personalizuar për çdo pacient, të pajisur me shtretër të rinj dhe aksesor ndihmës për të lehtësuar shërbimin mjekësor. Ne do të bëjmë maksimumin që sa më shpejt plani ynë për sistemimin e kësaj gjykate të shkojë në përfundim, dhe kështu edhe gjykata kushtetuese dhe gjykata e lartë të marrin atë që meritojnë nga vipamja e kushteve. Partia në luftë për plotësimin e detyrave të planit 5 vjeçar. Do më thrasin edhe mua dëshmitar, do dalë aty, do më rrethoj media, do them edhe una, të shpinë e pleqve do të arregulloj. Më firën këtu, po do i fuzit lujme e shpinës të pleqve që kam shëngjin. Si jam do njerëzit sot, si jam do mjeshtra për mjeshtra për të e mundu. Përveç fakti që këtë e dashuron kamera, e dashuron kamera, po pëse nuk shkoj thjesht si dëshmitar edhe të shkonë. Që për të lojë ti, është kryeministër a i, se mund që lojë që gjykata e lartë më dhënë ashtu. Me të drejtën që ka deputeti për bëjt deklarata, thot po, Edi Paloga ka drejtë, pa i do mërzitet. Pra si ti marim e të mikë të gjykatë së lartë dhe jo vetëm dhe kushtetutës? This one more time, që do thot gjykatë e lartë? Absolutisht po. Që do thot që Edi ka të drejtë? Sepse një deputet nuk manë përgjësi pra të gjithot është me ligjë. Absolutisht po. Është shkruar e zesa mbi të bardhë. Luj veri të burë. Po, po, pra qdo gjë që thonë ato në parlament nuk manë përgjësi? Absolutisht po. Kuptohet pa denigruar dhe pa bërë tjera. Nese, puna është këtu, ta që Edi Rama që ti marri më të mirë këta se janë në bëqërat allarësët njëzit dhe. Tha kur dalja që themu, që themu, që pa... Sansa pëjtimi në funksionë, pra nuk u pëjtuan. A, dhe regulloj ambjente në këtyre, sa të e të me bojnë. Ta ka ambjente. Pyetje, mos quhet pa korrupcion pasiv? Ja, bla, jërë dhe qërë. Jo, unë vetëm i bëj thire, me që ka marrë të nisëm që të shikoj vetë se nuk ka struktura për t'i pak të gjona e i funksionë, ka fillimit i fund, të qapit të në latë, shofja të që sa po e transmitova, ka dhe spitale gjitha ndenë për Shqipërit, që ka vetë, urdo. Kjo e bëri ofertën për gjykatën e lartë, po Edi Paloga qa do i ofroj, pushime në Bahamas? Se duhet të amari njëri, qa do thot Edi kur dalë aty? Në këtë ras, Edi Paloga është i humbër, në qofë sa e të fëdoj të rëgulloj gjykatën e lartë. Ke lek Edi, Paloga, ke lek për të bërë gjykatën e lartë, s'ke. Ska, mori pun kjo pun, janë bërë gjatë allarës të njëtë nërë, e kupton? Ky që thot korupcionin. Janë bërë njëtë që, gjithmonë, kur ka një se anë, më dhënë këshu, më dhënë në qështje, dalin regullojnë të këto ambjentet. Kur ka një vendim gjysor, dalin trasmetojnë gjona këshu për gjykatës këshu, janë bërë njëtë të tusë allarëmi në, për prit, ne vetëm në ti me budalin të vend. Themi vetëm pas pak, vetëm pas pak. I jamur pronën, edhe as do me dit, hiq. Jo jamur, po prona këtu. Edhe gjitha kjo në basë një VKM-je. Mas prap me këto VKM-je. Vedëm një VK. E di unë, VKM. Êshtë edhe VKM. Kemi pas pak.
Për të gjithë ata që duan të denoncojnë problemet e tyre, emisioni Qasu ka vënë në dispozicion numrin e telefonit 069 60 64 444, si dhe adresën postare Agon Channel, rruga dytësore Tiranë-Durrës, kilometri 2, Kashar, Tiranë.